Akademia Vllaznia me dy ekipet e saj U19 dhe U17 nuk ja ka dalë dot të marrë fitore në ndeshjet e radhës në kampionat të cilat u zhvilluan që të dyja në Durrës ndaj TUT-s vendase. Kështu në fund të 90 minutave U19 barazoi 0-0, ndërsa U17 pësoi një humbje me rezultatin 3-0. Se takon ndeshjes së 19 vjeçarëve, trajneri Sinani për këtë duel nuk ka patur në dispozicion tre prej futbollistëve të saj të rëndësishëm, pikërisht Ersi Zaganjori, Kevin Dodajn dhe mesfushorin William Tsungu. Dy të parët ishin aktivizuar me ekipin e parë të Vllaznisë dhe sipas rregullores nuk mund të luanin me ekipin U19, ndërsa Tsungu është dëmtuar ditën e njëjtë në ndeshjen me ekipin U21. Sa i takon lojës, duhet thënë se të dy ekipet kanë patur raste të veta, por që nuk arritën dot t'i konkretizojnë ato, dhe si rjedhoi, gjithë takimi është mbyllur me shifrat e barabarta me 0-0. Pas javës së 8 të kampionatit, Vllaznia U19 ka arritur të grumbullojë 14 pikë dhe mban vendin e tretë në renditje, ndërkohë nga ana tjetër Vllaznia U17 ka bërë një paraqitje zhgënjyese në Durrës, ku u mposht me rezultatin 3-0 nga TUT-a. Ndeshja u zhbllokua shumë shpejt që në minutën e dytë, teksa Dursakët kaluan në avantazh me një penalti. Pjesa e parë u mbyll me rezultatin 1-0. Ndërkohë në të dytën, kur pritej një reagim i shkodranëve që në fakt nuk erdhi, TUT-a U17 shënoi edhe dy gola të tjerë. Kështu i gjithë takimi është mbyllur në shifrat 3-0 për Dursakët, të cilët ngjiten në kuotën e 16 pikëve. Ndërkohë ekipi i Vllaznia U17, që ishte në një ditë jo të mirë në këtë ndeshje, është i detyruar të pranojë humbjen dhe renditjen aktuale në tabelën e klasifikimit, teksa Kuqe Blu ndodhet në vendin e 6 në kuotën e 9 pikëve.